Salam aleikum, aga hoq. Aleikum selam. Si e? Mir, mir. Po ti si ja e mir. Mir, Allah i kabul. Amin, edhe ti zot i kabul namazin, inshallah. Aga hoq. Urna. Bisha me dvej disha, a ke një 2 minuta ko? O, qyshja, qyshja, qyshja. Fal. Kështo. Jam në mështet për ziti. Zisit ja bëjt qara. Desa me shku me marrë këto kredit shpejta që ka janë. Se kër i shof mit edhe iftarin, kur gjojnë s'kam iftar, po m'kallët zemra, valla. Gobre gjallë, s'prov të round paske, por e dashur të Allahu. Allahu ata që e donë, edhe në ditë e matë fështire s'provon, po ti paske marrë vendim të gabuar. Edhe s'kam shka të spjegoj, se ti e din mirë,